Me 6 shtator të 99-s u themelua Policia Kosovës. Që nga jo ko, për 24 vjet, policia është në shërbim dhe mbrojtje të vendit e qytetareve. Por gjatë këtyre viteve, policia u përball me sfida e vështirësi. 23 polic u vran që nga pas lufta e shumë të tjerë u lënduan gjatë detyres. Por kushtet jo të mira të punës e probleme tjera kanë bërë që afer 50 pjestar të policis të lënë detyren gjatë këti viti. Policia Kosovës për këtu 24 vite i ka pas dhe fillon t'i ketë në aspektin e kushteve dhe në aspektin e shumë qështjeve të tjera të paplëcuara deri me tani dhe jo vetëm nga kjo qeveri, por dhe nga qeveri para prake. E them këtë për arsye se një polici kaq profesionale dhe kaq me vullnet që i kryn punë dhe detyrat e veta për mbrojtjen të rendit qetësisë dhe integritetit të shtetit, deri me tani për 24 vite të mbetet pa sigurim shëndetësor dhe jetësor, definitivisht është shumë e pa kuptim dhe nuk ka asni arsyetim që mund t'a jap dikush se është arsyeshme pse ka mbetë deri me tani. Kurse eksperti i sigurisë Drizan Shala tha se është momenti fundit që institucionet të reflektojnë. Tani në 24 vjetorin në policisë e Kosovës do duhet kemi një reflektim nivelit politik dhe menagerial policisë e Kosovës, do duhet të dim se ku jemi dhe ku dëshirojmë të dërgojmë policinë e Kosovës. Marë për basë i ka një numër një zakonisht të madhë të pjestarë policisë e Kosovës e se të kamam dërheqin nga detyra, si pasoj kushteve ekonomike, si pasoj e negligencës institucionale që është bën nga niveli politik. Kurse Ministri Punëve të Brendshme, Gjelal Sveçla, në 24 vjetorin e policisë, tha se po i bëjnë të gjitha përpjekjet që Policia Kosovës të ketë mbështetjen e duhur, qoftë nga qeveria, qoftë edhe nga institucionet e tjera.